Miqtë të televizionit, për shëndetje, ne prapë edhe në këtë ditë të martë jemi takuar. Jemi në transmitim të drejtë për drejtë edhe sot në këtë pasdite që po takohemi bashkë, kur edhe shpresoj që e keni pas një ditë shumë të mirë edhe sot pankesa. Por që vape madhe, kështu që këto ditë duhet përgatitemi se kogja do të ngrohet Kosova vetëm disa ditë që nuk e patëm edhe shumë vap, por që vapa është kthy prapë. Por edhe shpresoj që jeni mirë, jeni me disponim shumë të mirë, kudo që ju jeni duke e shikuar televizion publik të Kosovës. Ne edhe sot, deri në orën 19, do t'jemi bashkë me juve, pra jemi në transmitim të drejt për drejt. Edhe sot do t'kemi kronika, do t'kemi live nga tereni, do t'kemi tëftuar në studio. Por që mirë kishtë me qenë, ne tani me i pa, disa nga ngjarjet kulturore të ditës e sot, me vetëm ato me kryesorë që kanë qenë dhe ato që do t'jeni. Shohim bashkë dhe kthehemi. Këto ishin disa nga ngjarjet kulturore që ne i pam së bashku, ato që kanë kaluar dhe ato që do të jenë më vonë. E tani do të flasim pak për disa fenomene të ndryshme që ndodhin në natyrë, sidomos ato që vijnë nga qielli, e që janë shumë interesante dhe shpesh janë të paspjegueshme. Një i tillë, një fenomen i tillë ka ndodhur në Zelandën e Re, ku vëzhguesit e yjeve e kanë një anomali, të cilën e quajtën si spiralja blu. Se për çka bëhet fjalë, ne tani e ndjekim bashkë materialin. E kjo ishte kronika, kjo ishte materiali që ne bashkë e pam. E tani të dashur me që është koha që unë të ftoj mysafirën për sot, e kemi një këngëtare, e kemi një aktore që kogja është aktive kove të fundit, e ftoj tani Edona Reshitaj. Edona, përshëndetje. Përshëndetje. Atë përshafumi. Mirë se gjeta. Mirë se erdhe, urdhra e dashur. O, mirë se gjeta, edhe urime për emisionin. Faleminderit shumë. Do këtë është sezoni para, po? Sezoni i parë. O, isha atë shkanë mirë. Ta shkanë do në masë, ne i vëqë që i madhi zëtë edhin. Me rancim janë ismi. Se ka njerë planifikimet që i bë, nuk është që dalin. O, është e qare, po s'ka lidhje. Ti, si e? Mirë. Se e kalove sot? Ula për herë të parë. Kështu që më kishë konvenu veç me pushu, po nejse. Unë pas nga bo mirë që të kam fëtu. Po, një loj pushimit se që ndjenë këtu të paktën për 20 minuta, 35 minuta. Edhe pas këtë fëtof. Fëtoft, po mërdhi e shëtof. Mërdhi. Ta shë këndër ta. Po mirë se krejtë së mundja të heken. Po, po, ja, si sa unë. Ti kallojmë publikut, sa unë që jenë ka, ha, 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 knaci, ka më na u heke këtë fëtofti. Mos mua në ka. Qëfar dite e patë e sot, do më thonë me shumë aktivitet që më the hira parë që ullë e sot? Po, po, po. Jo veç sot, po një kohë shumë gjatë, do më thonë... Je kështu? Jam kështu sulna, së më bjenë momenti me ullë. Jemi të gjiru filmin, Adnan Kafazi, për krejt njerëzit... Adnan Kafazi është pjesa e tretë e kësaj trilogjie? Pjesa e tretë e trilogjie, se para ka qenë Zonjusha, Diamanti, edhe tash është Adnan Kafazi. Atje, përveç që kam një prej roli kryesore që kam e lujt, atë tekst për mdoket veç për rolin tëmë se këmë shletu, po e këmë shletu veç për kostume, se jem të i punu edhe kostumet e filmit, faktikisht i këmë bo edhe në Zonjush edhe në Diamant. Se pas nga ditë këtë detajon? Po, se one nuk jam kostumografe, asë nuk kam ambicja me qenë kostumografe, po kostumografia më shkon shumë për dore, edhe përgjësi dizajni modës më shkon bajagje shumë për dore, e më shfridzojnë. Në shfridzojnë se ta është në filmi kom njerë... Shumë është një afshumë shkon. Po normal, se e kom burin, i cili e ka shkrua, është producent, e kom gencin që është bashkëpunëtori në gushti joni, edhe ma ndaj që është do më shfridzojnë marrin për mja kry. Po është pun të e për e madhe, adhen që po më merë shumë pun, po duhet tonë kohën me shkune për dyqane, me i ble numrat, ma ndaj po kom problem me numra, numrat e Kosovës e ndryshe, me numrat e jashe ndryshe, do me thonë një farë ngarkes e shumë e madhe, ma shumë ka marë ngarkes që ke puna e kostumëv, se sa e rolit që hala nuk kom fillu me mësu tekstin se prej dilës, po mdo këtë e kom pjesën të temë. Ma ndej spotin sa e kom inqizu, ma ndej i kom dy fëmi të veqëll. Vesh këta këshën mjaftu. Mirëzojnë prit për toke, do me thonë angazhimin që ma lypin ata, edhe veç kërë e shonatën që u kry dita pa ullheq. Pa. Kështu që oho, oho, oho. Shijoje, se ko gjë e vështirë. Po, bukur shumë po dukësh. Faleminderit, edhe ti, shumë po dukësh bukur. Faleminderit, flokë sot nuk i ka mirë. Se? Se shëhull ka të ma bënë në grimin, por që për flokë më thanë, nuk po dim kështu me t'i lidhë si po dënë ti, edhe për fundova vetë. Po, vetë ka herë dina edhe ma mirë, se ja dim
vetës. Kështu që kisha dashur të falenderoj. Unë falenderoj vetë vetën. Falenderoj vetë vetën, kisha dashur të falenderoj edhe butikun Fortesa dhe Gently Shoes edhe bijuterinë Allure. E dashur, arsyeja e kësaj ftese është që ne të flasim për punën tënde. Dy vite pauzove për shkak të dukës djalit fëmijës të parë. Po. Por që je kthy me kogja vullnet edhe akumulove shumë energji pozitive për me përballu krejt punën e obligimet që ti i ke. Okej, okay, tash domethën po kthehemi te po kthehem pak tek puna, pak më herë domethën kur e kam lind dukën, 2 vjet po, 2 vjet as i pauze drastike, as qasje në rrjetet sociale, as në televizione, as në muzikë, as në aktrim, as se bllokove veten kështu. Po, aden nuk po di me a më thon që ka qenë gabim, a më thon që e kam shiju maksimalisht 2 vjet me qenë afër dukës, po mas i ka kalu një kohë tjetër e kam pa që nuk është desh me qenë atë shumë e kufizume, për shkak që unë ja ndalova vetës çdo aktivitet tjetër edhe në çdo qasje me botën e jashtme. Do të thonë, e krijova një botë mrena katër mureve me një fëmijë që sa e kisha sjell një jetë, edhe mu duk ajo një farë mrekulli edhe një farë magjie që mboni duka për veti. Po ma vonë e pata shumë shtirë me u qasë në botën reale, në gjonat që ka pëndodhin, e aty e kom pa që ka qenë ndoshta menaxhim jo i duhun sepse është desh mja liu vetës me u marr më herët me dal jo edhe ndoshta çat gjatë. Jo me lëm veten, do të thonë me gjujt atja mos më marr me veten heq se tash veç duka. Kështu që këtë gabim nuk e kum bë me fëmin e dytë. Po, për lidhna që mas 2 vjetë e jëmë këthy në punë, normal në teatr, qysh jam edhe e punësume dhe qysh duhet me kryu obligime ndaj punës që kam, po jëmë këthy furishëm me njëherë mas sa shumë role ke jetësu gjatë këtyre? Kom jetësu role fantastike dhe të mira që më kam bo me u përmbush, për shkak që ka pas role të ndryshme qoftë komedi, si karnavalet e Korçës, edhe muzikore gjithashtu, se më përmbushin shfaqet ku kanë muzike aktrem, mandej kanë qenë Sfinga e Gjall, mandej kanë qenë shfaqja e fundit Marie Gjonit, Skënderbeu, Bordel Balkani, kom pas shfaqje të zhanrëve të ndryshme, me regjisor të ndryshëm, me sigurisht me kryesisht me ekipën e aktorëve që jena rezident, po dhe t'jashtën, kemi kryu një farë raporti bukur të mirë, edhe lodhja ekstreme madhe, po kur e bën punën që dënë, këmë thonë gjithmonë është një farë një farë satisfakcionin e vërtet, e përballon diçka. E vërtet. Gjatë kësaj pune në teatr, a vrejte edhe ti vetë që komedit gjithmonë po pranon shumë mirë prej publikut? Pranohen për shkak që jemi popull që kemi qef me uar këtu. Është e vërtet, ndoshta edhe pse kemi kalu periudha të vështira gjatë luftës, po, edhe para luftës. Edhe gjatë ditës hallet tona apo i kemi mjaftueshëm, kështu që kemi nevojë për komedin në teatr. Është e vërtet se karnavalet e Korçës ka pas shikueshmëni shumë të lartë të shikuesve, mandej edhe nëpër festivale të ndryshme ka fitu pothuajse gati këtë çmimet, se edhe realizimi ka qenë shumë i mirë, por mua më thon që edhe shfaqje të tjera, siç është Sfinga e Gjallë dhe shfaqja e fundit Marie Gjonit, janë shfaqje politike, të cilat sjellin një realitet shumë të hidhur të popullit ton. Pas ka thumba aty, a ka thumba? Nuk ka thumba jo direkt, po ka thumba direkt, do të thonë janë disa prej shfaqjeve bukur të guxënshme, të cilat nuk ka qenë edhe shumë e lehtë me dalë dhe me interpretu ato role dhe me i qit pak hoptas ato fakte. Te Sfinga e Gjallë, për shembull, ka qenë temë diskutimi, do të thonë kryesore, vrasjet mbas luftës, dhe çdo shfaqje kemi pas ka një antar të që kanë në familje persona të zhdukun të vrojnë politikisht. Pa. A ka pas ndaj reagim për këtë shfaqje, për këtë rol? A ka thënë regjisori ndonjëherë për ndonjë reagim dikujt nga jashtë, asë që... Nuk është që i kemi marë parasysh, për shkak që... Jo, është puna se teatri është vend i fjallës. Ne përveç që shkonjeri me u arktu, atje duhet me shku edhe me marë mesaje dhe me pa në një farë forme më ta përplasë të realitetin fëtyrës edhe me u mundu me ja qelë sytë njerëzve të cilët vinë aty. Kanë qenë shfaqje shumë prekse që edhe kur... E klasa politika aftohet në këtë shfaqje? Po sigurisht që aftohen, do njëherë edhe vinë, do njëherë edhe nuk vinë. Janë disa po më duke që numërojnë disa që vinë. Se tash prej shfaqje të parë, kur po foli deri, tash një ndru, sa qeveri u ndru, një trija, s'po di sa u ndru. Tri po thoshe ndru? U ndru në disa. Okej. Kështu që disa vinë, disa nuk vinë, do njëherë vinë, do njëherë nuk vinë, po nuk
mendoj që është shumë mirë, atë më ardh me i pa. Shfaqet, po me rëndësi është më ardh populli me i pa. Kështu që e rëndësishme është që gjithmonë salla është mbushur plot me publike kështu. Interesimi është shumë i madh. Është e vërtet, po kjo pandemia pak na thej për gjysmë, po. Për shkak që u desh me një herë një pauzë shumë e madhe, mandej u desh me fillu me një gjysmë numri të publikut. Më shumë vështërsi, po mirë që u kthyt. Mirë që u kthyt. Po më vjen mirë e dashur me gjitha këto aktivitete që ti ke, me gjitha këto role që i ke jetësu, edhe që si e ndalë. E tash mas fëmiu të dytë, mas qikës, nuk është pra si që the, nuk është që e mbyllë shumë. Më thonë të drejtën, na e kishim plan me bo dhe një fëmi, me abodukës një vlasë, një motër, po nuk gjeshim ko. Se kur fillova unë e punës, dhe më thonë projekt mas projektin të atër, më ndej e realizoa koncert një zonjat e Kongës, që ishte pak para pandemis, një tribut për krejt figurat femërore që kanë thonë kontribut në muzikën Shqipe. Edhe pas asaj, të në kohën ishë ajo që po e krymë edhe këtë projekt, më ndej pe planifikojmë një planifikim familjar. Më ndej erdi një ofertë shumë e mirë prej Blerta, prej Blerta Neziraj, për një shfaqe që do të kishte me pas premierën në Berlin, me një festival shumë të madhë, edhe thash, okej, edhe që të pekryu edhe mandej prap, po ro pandemija në mes të asaj, edhe pi bjen që pandemija, pandemizja kom po hajrin, përshkak që e kom bo dhe hanën, edhe e kemi bo dhe serialin Bure Gru në karantin, mandej në kohën e pandemis... Si u patë pritë kësë serial? Kjo serial u patë pritë, disa video që i pata pa unë. Po sigur, se na kemi qenë mbyllë, dhe tashe vetë mja gjohë që i kena mujtë me bo. Jo, prej balkonit ke mujtë me folë, me dikë, me kështë ja, s'kena pas mundësi, se na dy ishim aktor, besarti ishë dhe skenarist, e ishë dhe montazher, dhe kamerman, dhe kështu që ishë frytëzum krejt kapacitetet tona për me realizu një serial, edhe me i relaksu pak njerëzit në kohë të fështirat pandemis, po edhe me mbajt vetën aktiv në punën tonë, edhe me relaksu edhe vetë vetën, se na metëm mshel, abuden, janë njësën me na dollë brinat. Gati kem. Po pandemija, po du me thonë që kanë diku pozitivisht. Vesh në ka këfjel në plët aspekte. Humbjet që i kemi pas. Që ajo po thamë, fakt mirësisht, na nuk e na hub kërkon një jetë, edhe shumë keqë për gjitha ta që kanë hum një jetë, po në disa aspekte, dhe më thonë, kanë dohë disa gjona shumë pozitive. E aty e pamë që të gjithë jemi të barabash, që zbonë me i donë shumë zërë një jetë. Po bre. Pa nevoj më u sharavish njëri ju. E vërtet. Të flasë me dashur pak për koncertet, për eventet, për muzikën live, sa i aktive, ta është gjatë verë, sa do t'jesh? Ta është unë i më këthy, më t'kallzu drejtë, ende pa i bohana një vjetë, kësa here më kara me u këthy, me performansa live, do me thonë, në mënyrë të furishme, edhe qëta është dhe pak si që tregova dhe ma here të mdukët, që e kom realizu edhe spotin e Kongës të fundit që e kom bo, folim pak se e ka një kauzë mrena vetës edhe ajo Kongë, po edhe filmin që ta shqemi të e gjiru, do me thonë, fillun diqka pun të pëthuj se të njëjtë në ko, si që shtu e kemi natyrena, në një ko mund është me qenë shumë e qetë dhe mos me pasë, dhe kur dhvinë krejtë, grumullohet. A i mos me ka thonë, kur dhvinë që li avdhjerë? Jena i muz një zu, do me thonë me këta. Kështu që po shkojnë mirë, po mendoj mirë, adin jëmë të e pa që një farë energjie, mu ka rikëthy, kom me ndu që më ka humë kondicioni, po ka qene kunder ta sepse jëmë akumulu me një farë energjie dhe... Këtë mendimin që e ka pas mës nuk do të mundesh, krejtë fajet i ka pauza që ti e ke bërë që ashtu kur ne pauzojmë. Po dhe e kini frikë mës ta isha në kondicioni. Ato pikë pytjet për brenda vetës. Këngën më kë e punove? Kënga fillimisht quhet më shumë se e bukur je. Është një këngë që i dedikuat këtë femnave të reja, vajzave të reja, grave të reja, që në këtë kohë kur bukuria është bëmani, është për me shiku për tej bukurisë. Po, pamjes fizike. Për tej, sepse femna është e fortë dhe është e ditën për me realizu ëndrat e saja njëtë, me arriti diçka me vlerë njëtë, edhe mos me qenë veç një figure bukur. Se sot shohim shumë femna të reja, të cilat
tu e po shoqnia që ka fillu një farmanie me u bo ndaj bukuris, shikojnë qysh me i dhënë shumë rëndësi veç bukuris, edhe me kriju famë për mes bukuris, edhe me kriju pare për mes bukuris, e tu e lonë anash në një farforme, ose tu e lonë të fjetën, do një talent të vetin, i cili ka me i hynë funksion, pas një moshe të caktume, sepse sa jere, ti mundesh edhe më funksionu që ashtu, po vjen një kohë, kur nuk kime qenë ti mua aqere, kanë me qenë tjera të cilat kanë me zonë vendin tonë, dhe ti duesh me undi e plotësume edhe person i dobishëm me një punë që ty të komë të plotësu. Kështu që po jep një mesaj me zgju brendësin se cila? Po, kjo është mesajin. Nuk jam kundër bukurisë, se natyrisht se cila mahami, kurohemi, sepse trupi jonë është një shpi e shpirtit që na e mbanë, dhe sigurisht që këtë shpi na duhemi me majtë sa ma mirë që mundemi, mirë po nuk duhet të lejojmë që bukuria tjetë gjaja kryesore në jetën tonë. Si që një po e shojmë të disa të reja? Faktikisht të shumica edhe që ka fillu me qenë diqka shumë e rëndësishme puna e pamjes fizike në shoqërinë tonë. E kjo më ka pengu, më ka mbrejt shumë dhe është kongën e kom shkru vetë në fakt, e kom bo komponimin vetë, aranjmanje e kom punu bashkë me Visar Kuqin edhe Tomor Kuqin, por në një farforme e kom pas në kokë kret kongën se si kam e tinglu, edhe kom pas shumë let me bashkëpunu me ta, i kom zgjedh pikrish pëse ata më kuptojnë që ka one du me kërku prej kongës, edhe ma visari, sidomos se punoj me visarin edhe në koncertet e mija para prake, edhe e di që mundet më mkallzu edhe nëse ja lypi, dikon më tinglu grift, se ka her lypi edhe që se terme atë që dikujt mundet mi u do që sharake ose të pa kuptim ta, e me ata e kumë gjithë një punë, po mënoj një gjutë të përbashkët. Kështu që konga del me 23 qeshorë të ejtën. Po, të më thëmë nesër ju, po pas nesër. Pas nesër, po. Tina, i besove vetëm disa sekonda për me pas. Po di, regjia Arjani, a mundet a këshë mujtë me pas në ekran, një pjesë prej këti klipi që ne ke besu me pas në transmitim, kështu që edhe me folu edhe me dëgjua, po dërë me dëgju krejt komplet. Jo, mërë një shumë e shkurta. Shkurt shumë, po. Po, tepër, pejalojmë pra me dëgju pak, nëse jën gati. Spo di, nëse nuk janë, ne mund vazhdojmë këto. Se s'kom nëjë sinjal, a ka sinjal? Po, Arjan, regjia, po them, nëse mundemi me pas atë pjesën e klipit të Edonës. Nëse është e gashme tash, nëse jo. E rand, baje kokën alt. O dëgju krejta e pisa prej fillimet. Ajo që ka përgjith dhe përgjith, ave që të fjali që është ti e ditun, je zoje rand, baje kokën alt. Por ndryshë është një pjesë e tekstit, se tekstit tjetër dhe me thonë... Së nëjdo është edhe 20 sekonda. Pa i ta shërën, nuk kuptim se nesër, po mënej mas nesër. Pas nesër, po. Edhe kisha dasht shumë prej njerëzve të cilë të dëshirojnë me dëgju këtë kohë të sodit, e sidomos në këtë kohë të verës, ku qdo dit kemi kongë verore prej estradës. Kësit klabëve, diskotekave. Po, kongë diskotekave, nashta shpeshe dhe kongë të njashme, mandej tekst që përsëritet vazhdimisht, ndoshta dikush është prej atyune që dojnë me ngu një tekst. Një kongë komplet ndryshe. Një kongë, kërej tjetër, edhe një strukturë ka pak ma ndryshe, po e ka edhe një mesaj bukur të fuqishëm, që kisha prit prej kret njerëzve me e bo, me e shpërnda sa ma shumë, sepse është shumë e rëndësi me e shpërnda të fëmijët e vetë, të qikat e veta, prindrit sidomos, ose të motrat e veta, për ndoshta mund tjetë një frymëzim për ato, mund tjetë kjo kongë një frymëzim për ato që nese me bo një tardhë me të sukseshme. E tash lansimin e kësaj këngë, bashkë me klipin, a e ke mendu me të bu pak njerës të tu miqë të tu, apo vetëm do të lansot këshu në rjetët sociale? Jo, sepse nuk kam kohë, dhe me thonje e kom gjetë në kohë të pa kohë. Ok. Sepse kom gati një vjetë që punojnë këtë kongë dhe momentin që e finalizova nuk mujta mu me pritë, nuk pata dure me pritë dhe nuk pata arsye pse me pritë, kështu që ma mirë e lansoj sëso me im ledhë, se tash po mendoj kemi realizu shumë shpesh kongë, nuk kemi kohë më mledhë këtë bashkë për mi po promovimet, po me rëndësi është me qitë. Qka kom dash me plasu qëtë mesaj, sa ma shpejt me qitë qëtë mesaj në dritë.
shumë mirë. E dashuroj që ta gjesh për krahjen e duhur ato që ti e kërkon për këtë këngë, për këtë projekt. Ne kemi disa fotografi të interpretimeve të tua në për evente, për disa koncerte, këto mini koncerte që ne kemi në Kosovë, në këto kushte që ne i kemi. Mirë kishte me qenë me i pa bashkë në ekran, edhe me fol pak, apo mendon që ka ndryshu pak mënyra e realizimit të tyre eventeve me muzik live në për këto vendet, qoftë Kryshtat, qoftë edhe në vendet e tjera. Me çfarë kohë? A ka ndryshu pak edhe pandemia dhe tash verës, apo është në gjashëm si ke qenë ti ma herët? A ke vrejt në ajë ndryshim? Ndryshimi mund e me thonë që është ndosha edhe pozitiv, për shkak që njerëzit nejsi këto disa foto të ndryshme. Okej, kërkoha disa fotografi të tjera, po okej, sa është problem. Kjo për shambull është me një festival, ato të kenë të familjare, diqka. Ndryshimi është për shkak që njerëzit veç që jënë lodhë mbyllë dhe menzi s'kam prit me dalë dhe me uar këtu me një farforme. Por ajo që ka ndryshon është se nuk bohët, shumë rallë bohët muzikë me band, po veç me dy gitare, në akustikë, ose me një gitare, ose dhe me thonë me pak instrumente. Dhe me thonë mu merë mali me bo muzikë me këtë bandin. Me këtë bandin bëj muzikë vetëm në raste pak ma specifike, ndo një festival, po dhe ndo një mbranje veçantë, ose diqka e tjilë. Kjo dhe me thonë është... E kësolloj koncerte e do në kërë të kemi, edhe me të pa ty në skenë dhe mënyrën që shte interpretanë me këtë energjinë pozitive që ke. Me të thonë drejtën, tash pse une, konga për shambull është një zhanrit që në koncertet e mija, po në flasë në koncertet recitale që i kom pasë në koncertet pak ma serioze, jo në për performancat live, ku zakonisht mire me përpunimin e kongëve të vjetra dhe i sjellin në verzionin ka pak jazz, ka pak world music, ka pak një farë kombinimi, këtu të kjo konga e re, është bajag i kongë që mund është me zhullë dhe në klab. Përshkak që e kumbu një farë kombinimi të vetë vetës edhe në performancat live, se në performancat live unë e këtësej. Tamam performancë. Ate në dëgjysh e japë një energji të e për të madhe. Edhe këtu, dhe më thonë një mundu me bo qatë kombinim, me s'jel e donën edhe të në stilit tem pa i dalë normal, po edhe energjin e performancave live që e ka. A do të kesh shumë performanca live si vjetë? Apo vretë nga kërkesa, nga mesajët, shkrimen që po bëndë e këty? Unë kom pas shumë prej momentit që fillova me u aktivizu, bajak e shumë dhe me thonë kom pas, po tash përshka këtë filmit të më kara me janullu, i kom disa njerës të cilët më thirin vazhdimisht, apo e gjeni do atë prijavën e ashme, apo na gjeni do atë prijavën e ashme, dikush tjetër, a mune më smetë shkru si më bo bajat lajmëron ati kur e kini do atë ashme. Apo lajmëron shte ajo? Po nuk po kam, nuk po kam mundësi, dhe me thonë, shumë e rëndësi filmi për neve për qëtë periud. Ka qëllu në një periud kur, dhe me thonë, janë aktivitetet muzikore, sidomos, janë shumë aktive, po tash që ka me bo, është pjesë e punës tem, aktrimi është profesion jem primar, kështu që filmi o me rëndësi, sepse ka me u gjirua dhe ka me mbetë. Pra të arsye mund duhet me bo këtë pauzë. E gjithmonë e kom pas me muzikën këtë sakrificë, sepse muzikën e kom individuale dhe e menagjoj vetë, ndërsa puna ekipore me aktrim, është normalisht që duhet mi u përshtatë qoftë shfaqës, që duna unë mi u përshtatë komplet programit të shfaqës, qoftë filmit apo serialit. Për atë arsye, muzikën e sakrifikoj në qëto raste, gjithmonë. Mirë kështë me qenë, ne me dëgju pak muzikë. Edhe pasajt këthejemi prapë këtu në studio, edhe të flasim edhe me tutje me aktoren, me këngëtaren Edona Reshitaj. E sa mirë bashkë edhe gjuam një këngë, e patëm edhe një blok me reklama, apo këthejemi prapë me Edona Reshitaj. E dashur, ne do flasim pak për pas ditën tënde. Si ke pas ditën? Veqë nuk e lo pa uan ku pak, ha? Kisha pas qef që aty me pas një kong temë në malëshu. Nuk e kishëm, se kishëm. Po hajtë që gjeqe i arhivës disa. Këtë trinë, u mirë këshëm e bomën e pas rupak arkivën, se nuk gjetëm do një këngë të ndën. Keqë, por u desh me e transmitu një këtë veror. Po, një sërë problem, se si nga këmë dëkjiteve, veç ma si kesh këtu adim, se jo. Pas dita jote, si është? Do më thonë kështu me zhur, me fmime? Po, do më thonë nuk kam nëjë ndryshim mes para ditës, mes ditës, mes pas ditës e mes mbramjes. Në përgjësi është
s'dihet kur o pasdite, kur është pasdite. Ndonjë pasdite mundet me qenë pak më qetë, për shkak që hëna mundet me qenë gjumë. Po flas për kohën kur nuk e kam kët angazhim kaq të madh se momentalisht, domethënë për çdo 2 muaj të fundit diçka të them tjetër, pos tungo, me ditë, me mëngjes, me pasdite, me gjithçka. Plus pos tjera shone përgatitjen shpi me hunger. Po. Domethënë shumë rrallë që merrnin nga jashtë. Blej prej jashtë, sidomos fëmijëve patjetër duna me i përgatit me hunger, duke ne kam në qerdhe i cili nuk han kur gjua atje. Në qerdhe? Jo, nuk han. Do më thonë ty e ke mësu prej fillimit ashtu. Më tregojnë, nuk e ke mësu une, po ai nuk po han, se une kisha pas shumë dëshiraj me hunger në qerdhe. Po i jap mëngjes se e di që nuk han, edhe shkoj e përgatiti drekën për me shku me marr ai me qenë dreka e gatshme për ta. Ma jep një arsye që nana nuk i bojnë këto që shibon ti, apëtim, arsyeja e tina, po nuk e di pëse... Sa i ka bo 4-5? 5 i ka bo. Kështu që për çdo ditë duna me pas me përgatit ushqimin, gjë që është një kohë bukur e madhe që ta merë, mëngjesin për hanën të veçantë, drekën për to të veçantë, për dukën, për neve mandej, nga njëherë për veti harron njeri, po duhet pa tjetër me hunger dhe vetë, për shkak që mi bosh për e hije dhe fëmive, se nëse ata ty të shojnë do njëherë, tu mës hunger, tu si tu hunger keqe, e marrin si shprehi, kështu që po duhet me... Kështu e ka nana, do më thënë sakrificën që duhet ta bëj. E besarti atë ndihmon në kuzhinë? Besarti i kryn obligimet e veta si prindë në mënyrë perfekte, se kur nuk kam qef me marrë këto atë ndihmon, se nuk më ndihmon ai mu, po i ka fëmijët vetë dhe e ka vendin ku jeton vetë. Është ndihmesa që e bën për shtëpinë. A dhe në atë farë forme, duhet mi thonë edhe atina, apo të një mandona dona me të këqyrë fëmijët, a vëdhen, se janë fëmijët tonë. Ja, në Kosovë nuk e thonë. Shumë keqë që e përdorin. Po du me thonë, Kosovë e përdorin, usa mirë se mu ma bojnë, usa mirë se ty të një mandë buri. Nejse aja e krynë obligimet e vetë asë i prindë, se me këshirë halë halë, edhe në baba edhe nana duhet me pas angazhimin maksimal ndaj fëmijëve dhe ndaj ambientit ku vetë jetojnë. Aden, është pak si filozofi që neve nuk na pëlqen, këtu me e thonë, se ja gjujnë gruz kejt me i bo, jo si gruja dhëtë me bo bukon, gruja dhëtë me këshu fmi, dhëtë me kejt. Derivon është keq kuptu, kure kanë marë gronë nusën, ose e kanë pa ma shumë si shërptore, dhe më thonë, gjitha është dash nusë jam i bo, gjitha është dash nusë jam i dit, po mirë që kanë ndryshu kjo. Qështu është mentaliteti jonë që po kam shumë bindje që gjeneratat e reja po e ndryshojnë, përshkak që unë kam kolegë për rreth, të cilë të isho që jënë aktiv ndaj shpis, bojnë edhe me hongër, i këqyrin fëmit, e kujdesin për venin ku vetë jetojnë, kështu që besarti i kryin obligimet e veta si prind që është dhe si familjar, si person që jetojnë bashkë. Dhe me thonë, ndërsa sa i përket fëmive, përveç 7 zonë që kom qenë unë dhe ajë që smunët me qenë, dhe unë mjebë gjithë dhe ajë që smunët mjebë, krejtë sa në tjera i kemi do bashkë. Sa mirë. Po, edhe me fëmi, po edhe me shpi. Dhe me thonë, me punë të shpise, me ushqime, me krejtë. Mirë po, është periuda ku ajë tash është në zonë me filmë, dhe unë edhe në filmat e barë, po edhe tash, jo më ma e lirë në këtë periudhë, se besarti i krynë edhe 100 punë tjera përveç rolit vetë, kështu që kërë mdel para tetëve, këthehet në 11, 12, ka ndo njëherë gjirime dhe të natën, kështu që këtë periudhë, sigurisht që... E mirë kuptan, po. E ka mirë kuptim, natyrisht që edhe bëj maksimumin, po edhe sigurisht që është lodhja maksimale, sepse ka me qenë tash vetë, nëse e kom pasë dikën tjetër që ta ka lecu pak punën, tash jëm vetë. Mirë që me qenë se po e sho orën që është ka jithë shumë shpejt, mirë që me qenë tani, ne bashkë me e pa besartin, se që ka thonë, burët, besart slam Niko. Hajë, vrajër. Edhe këtemi pasaj. Përshëndetje shpirt, përshëndetje në ora. Fillimisht kërkoj falje për ambientin, por në këtë vazhdo në punëve tona, e dine dhe e dona, jemi të e gjiru filmin, e dona është në prag të lançimit të kangës saj tre, të cilën ka punu që sarë që gati një vjetë dhe përshpresoj që puna e saj ka një shpërbly, ka bu një kangë shumë bukur, edhe me nësë përpresë të dhune më lanqu që me pa dhe publiku. Ne me donën për në bon vëtë vjetë që jemi bashkë, disa vjetë legjitimet martesës dhe disa jo, me vetë faktin që jemi bashkë që 10 vite, unë po uroj që do të plakemi bashkë, bashkë me fmi tonë e me mesa e mipa.
Veçantia e donës për mua është që asnjëherës më kalon lloç. Gjithmonë më ka përkra në çdo sen, edhe çashtu i mundu edhe unë mi a kthy njëjtë. Kjo që jemi të profesionit njëjtë është i ka edhe të këqijat edhe të mirat. Jënë dhe disa elemente nështë banale, për shumë kur kemi në një projekt si tash filmin që i kemi bashkë, ku kemi milion fëmit, do këtë shumë banale, por është shumë e rëndësishme, dhe e dona është gjithmonë ajo që e bën këtë zgjidhje, në mënyrë naturale e kemi nda këtë përgjithësi. Unë e donës i dëshiroj sukses, dashni një jetë, edhe i premtoj këtu publikisht në televizion që do të apërkrahi në çdo hap tjesë të saj edhe do të mbëj çmos që mja plëcu gjitha dëshirat. Dona të dua shumë. Faleminderit. Të në kone, të gjohet me shumë bëmëndje. Faleminderit, ke befasi kështu e këmshme se besarti nuk është që shprehet shumë kështu në media, në raport me mu, kështu që ke një farë befasie e këndshme. Nuk hezitoj, u shpreh shumë shlirë. Po, e sigurisht që e duhet dhone, se ta shabi bjenë në të dua shumë të dua dhone ty. Nuk jemi shumë persona që bojmë kësi lajkash në kur kemi naj ditë lindje ose diçka, ose edhe veç për qef, hajde po dalim, ti e kështu, sepse jemi pak kunder insistimit mi u kalzu njerëzve që sa unë e pe duhet dhe sa shumë po më dojnë, përshka këse ajo duhet me qenë mes teje edhe ati diçka e vërtet, dhe nuk ka nevoj me i dhënë zë shumë mi u kalzu tjerve a është e vërtet ajo. Ndo me ndërprej se s'kemi dhe shumë ko, e kemi dhe një video tjetër. Veç du me falinderu besartin shumë, sepse është e vërtet që dhe ditën kur e nga martu, kjo i ka pas që të premtime që ka thonë që ka më përkrah mu në gjdo veprim që one marë, qoft a i pëlqenë ati apo jo, se beson në ato që one i bëj, kështu që është e njejta edhe te a i për që ato menoj në shta që e kena një farë kimie që... Ndërsa që tha e bëj zgjidhjen për fëmi, po unë e bëj se kryesisht mamin e marrë dhe e kam aty, e falenderoj shumë që ekziston edhe babin që ma lenë mamin e me i dhe. Se në rastet shpeshta, tani du të shojnë bashkë edhe Albinën. Hajde për hajër. Ko që gjatë ka fulli Albina, kështu që edhe gjojnë bashkë. Për gjithë, e dona si motër është e jashtë zakonshme. Është një karakteri veçantë në këtë familjen tonë, për gjithë fëmive, me një energji, me një temperament që në fakt gjithmonë ka qenë dhe vazhdon të jetë gëzimi i shtëpisë. Ajo sa unë e kam përkrah apo vazhdoj të përkrah e donën, ka të bëj me përkrahjen që unë ja kam dhënë që nga fillimi, sidomos përkrahjen morale, përkrahjen emocionale, sepse qiltëria që ka shpirti e donës, nuk kam dash të thyhet nga vrashësia e botës jashme edhe nga njerës të ndryshëm, njerës jo të gjithë mund sinqert, njerës të likë, të cilët ndo njëherë në pavedien e tyre mundohen me shfryzu qiltërin e një personaliteti që për mua është vlerë, kurse për të disa njerës mund tjetë dhe naivitet. E dona gjithë karjerën e saj e ka ndërtu me nderë, me punë vetanake edhe pa u servilluar asnjëherë dhe pa u ndikuar asnjëherë nga frymat e ndryshme, jo të qëndrushme të korave të ndryshme. Pra ndaj me vështirësi i arrin gjithë projektet e saj me i realizu, por asnjëherë nuk të shtonë, gjithmonë ato bëhen jetësohën, dhe krenaria që ka për punën që bën është vlera ma e madhe që mundet me u dhënë një njeriu, një talenti, një artisti, të cilin nuk e përkrahin do shta sa duhet, për shkak se ndonjëherë nuk është pjesë e grupeve të ndryshme të interesit, por është thjesht artist, dhe që këta artist i qëndrojnë skenës deri në fund jetës, kanë vlerat qëndrushme, por që e kanë, unë e kuptoj shumë vështirë për me arritë
Ne vim prin një familie që jemi edukut që të punojmë edhe të bazohemi në forca tona vetanake. Është e vërtet që është e vështirë, mirë po krejt që ka duhet edhe që ka unja kam thonë ndër vite motrës time është që të mos mërzitet asnjëherë, por për kundrazi, kur i mbyllën dyert, apo dikush ja mbyll dyert momentet caktume, duhet ta kuptoj vetëm liksine e njerëzve apo xhelozite e ulta, dhe duhet ta kuptoj se sa me vlerë është që prap mundet me ecë përpara, mundet me shumë mund, me sakrificë, por me nderë edhe vlerë artistike me arritë. Unë besoj shumë që Edona do t'i kap majat, gjithmonë duke u bazu në talentin që ka, duke u bazu në karakterin që ka, edhe duke u bazu në atë që asnjëherë nuk përkullet ndaj asnjë presioni apo ndaj asnjë pengesi që asaj i del para përpara. Jam shumë me fat që e kam donën motër dhe që jemi të lidhura shumë me zveti, edhe jam shumë me fat që e kam një motër që është një nane mrekullueshme, që edhe ne të tjerët jemi duke marrë mësim për saj një të ardhme se si duhet kujdesen një për fëmijë. Dhe mbi të gjitha që kam një motër me një shpirt human dhe me një ndjenjë fuqishme për të mbrojtur gruan e sidomos ato shqiptare, edhe për t'i përkrahur nanat. Edona vetëm vazhdo ashtu si je dhe mos u ndal, sepse qëndrueshmëria jote do t'jetë shembull edhe për shumë talente të reja e tjera që t'mos zhgënjen, po t'ecin përpara. Sa mirë pam bashkë dhe Albina Reshita, ndjeni e mirë me dëgju kësaj fjalë. Si motra për motra, në gjatë. Më keni befasuar jashtëzakonisht shumë se nuk e prita me nuva që vesh një muhabet kena më bëtë thjesht. Okay. Kështu që Albina i tha krejt, kam që kam e shtu në ato, veç mu i me thonë që unë e vërtet e kom pas fat me pas një motër të madhe si Albina, sepse fëmijët e mdhaj e ka një bash shumë atë madhe ndaj vetës e bohen prind, bohen, marin obligime shumë atë mdhaja për fëmijët ma vonë, kështu që e kemi pas një shembull, shambullin më të mirë na krejt onë e kushtrimi edhe vlloja. Po e kemi pas edhe një farë obligimit vështirë, sepse ajo ka qenë gjithmonë në krejt rrethin e ngushtit gjohen familjar, në zonësja ma e mirë, ma shambullore, ma kapacitet ka pas, ka ledzu, po mendoj kam shkru vjesha që e vogël, është marrë me shumë aktivitetet tjera, letrare, artistike, dhe na e kena pas pak një obligim, që nuk duhemi me ra poshta, se edhe në shkolla, krejt i ka bërë sytash se duhemi me ingja me qenë po aqtë mirë sa Albina, po na nuk jemi po aqtë mirë sa Albina, na kena ditë me qenë edhe ma une për veti, për kunder notave që i kom pas gjithmonë shembullore, unë kom qenë fëmi pak ma i gjallë, edhe kom dalë në koridor, kom kesh, kom bajgare, edhe kena bo quda. E dashur, shumë po mbetet me rak për disa video të dukës, me fol pak, se janë disa video që unë vetë ka 2-3 herë jo më këthy edhe i kom pa talentin i fëmisi aj me ditë me interpretu ka që mirë, por që tani du ta kemi ne një lidhje direkte me Prizrenin. Falimderit shumë që gjete kohë dhe edhe direktu koha fluturoj se prita që ka shpejt po shkojnë. Metëm shumë se ande bafkull, po besoj që herën tjetër me kisme. Falimderit për ftesën, falimderit për këto befasi të flutëm. Shumë mirë. Faleminderit. Suksese, inshallah zoti ta jap shnetën e dëgjojmë prapë. Faleminderit gjithëve. Shihemi prapë, takohemi prapë. E këtu të dashur miq, ne tani do të lidhemi direkt me Prizrenin. Atje e kemi gazetarin ton Denis Galushi, i cili do të flet pak për Prizrenin. Denis, përshëndetje. Përshëndetje edhe për dy orën në studio. Përshëndetje nga qendra rajonale e RTK-s këtu në Prizren. Përshëndetje për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit e Kosovës, ndërimet e veçanta nga vendi ku përveç Shqipës fliten edhe gjuhë, ajo turke dhe bosnjake, për shembull, Hoxhgeldin is Prizrene, dobrodošli u Prizrenu, e po ashtu edhe gjuha ime amtare Rome dëgjohet dhe flitet, shukaralen anu Prizren. Po përveç këtyre gjuhëve do të dëgjohen edhe gjuhë tjera, do ta kemi mundësinë të dëgjojmë pra gjuhë tjera nga
bota, sepse Prizreni në muajt e ardhshëm do të jetë edhe centra kulturore botërore. E faktor për këto është edhe Dokufesti, ku kam derin zonja dhe zotrin që të flas sot këtu në programin e pasdites në një intervistë të veçantë me Fatjona Kabashin, e cila është edhe zyrtare ose themi koordinatore për media. Përshëndetje Fatjona. Përshëndetje Denis. Si je? Mirë, ju si jeni? Si kalove sot? Mirë shumë. E kanë një ditë e nxehtë? Po, kanë një ditë e nxehtë edhe shumë në zonën. Sa më shumë po afrohet festivali, aq më shumë kemi punë në zyrën e Dokufestit. Po, përveç kësaj tani po vinë edhe aktivitetet e Dokufestit. Keni bërë edhe një thirrje për të themi akreditimin e gazetarëve. Na tregoni për këtë pjesë më shumë, ju lutem. Po, kemi bërë thirrjen për akreditimet e mediave, qoftë lokale, qoftë ndërkombëtare. Kjo do të thotë që çdo përfaqësues i një mediumit apo gazetar e ka mundësinë me u certifiku në çfarë do qoftë fushët ekspertizës të tij. Edhe me këtë akreditim do të thotë që ai mundet me mbulu çfarë do ngjarje që Dokufesti e zhvillon gjatë edicionit 21. Po, çdo herë ka interesim të madh të mediave ndërkombëtare, lokale dhe midqendrore, a e keni vërejtë edhe këtë vit që do të ketë një interesim të madh, shkaku që e kanë kaluar tashmë 2 vite themi nga pandemia dhe sa keni arritur me i thirr njerëzit ose mediat që ta shprehin interesimin e tyre? Po, definitivisht si vjet, domethënë Dokufesti ka më u rikthy si në 2019, domethënë si para pandemisë ku janë shfaq filmat kinema jo online. E për atë arsye jemi tu tërhek ma shumë vëmendje. Ma shumë vëmendje ndërkombëtare edhe për shkak se tema që na e trajtojmë çdo vit është ndryshe edhe kjo normal është pika e atrakcionit që Dokufesti. E sa i përket temës, si vjet do të trajtoni një temë tjetër, por ndoshta është edhe herët flitet për këtë pjesë të motës. Për temë është pak herët, mirë po do të shpallet javën që vjen. Edhe pas asaj do të shfaqet edhe programi i plotë i festivalit, kështu që na ndjekni që me po edhe temën. Patjetër, kur do fillon pra si zakonisht tradicionalisht në gusht apo jo? Si drejtë po, si gjithmonë fillon në gusht, këtë herë kam e fillu me 5-tin deri me 13-tin, kështu që totalisht do të jetë 8 ditë. A pritet një frekuentim i ndërkombëtarëve, artistëve të ndryshëm dhe ndoshta keni pak informacione pak më shumë rreth asaj se sa filma kanë aplikuar këtë vit? Këtë vit kemi pas shumë aplikime të filmave, për shkak se edhe shumë a shumë kemi tërhek vëmendje ndërkombëtare, për shkak se jemi partner, jemi bo partner të Cannes, Cannes Dux, marketit Marche du Film, në kuadrë të festivalit du Cannes. Po për pas aso jemi edhe nominuës të festivalit të EFES, të Akademisë të Filmit në Evropë. Kështu që definitivisht kam e pas numër shumë të madhë. Pra, çdo vit Dokufesti po zgjerohet edhe më shumë. Po nga ana tjetër sa keni përkrahje për institucioneve, themi në këtë drejtim, që t'ju përkrahin me buxhet ose me zëra që ju vjen në vitet. Për kona formale jemi në proces të aplikimit që të marrim miratim. Edhe jemi të e pritë përgjigjen, mirë po reprezentativ të komunës kanë shprej mbështetje deri tash. Dokufesti deri më tani dhe tradicionalisht është mbajtur nga vullnetarët, sa është këtë vit themi sa kanë shprej vullnet se të aplikojnë? Hapjen për vullnetare kemi shpallë që themi që 3 javë, edhe tash kemi 118 aplikime, sa që e kontrollova, që do të thotë kemi numër mbreslënës të aplikimeve dhe jemi shumë optimistë se sa shumë vullnetarë do të kemi si vjetë, veç po rritet çdo vit e më. Dhe sa mundën e mi japru? 150. Do thotë edhe 40 e disa kanë vetur. E ata të cilët nga në apliku, qka ju themi nga këto? Aplikoni se keni halo ku. Ku janë, do thot, në Dokufest në faqet e juaja zyrtare, në media? Në faqet tona zyrtare mundeni me gjetë formularin e aplikimit, edhe formulari merr diku 6 minuta, edhe pastaj ne e shqyrtojmë atë aplikim, edhe në javët që pritet para edicionit, vjen miratimi apo refuzimi. Fatjona, faleminderit shumë për të informacionet që ndave për programin e pasdites. Faleminderit edhe juve, është kënaqësi. Kënaqësi e jona. Atëherë të dashur shikues, kjo ishte Fatjona Kabashi, zyrtare për media në festivalin në filmave të shkurtë të gjatë Dokufest. Nora, nëse ne kemi ndonjë pyetje tjetër, mua as më mbetet asgjë tjetër, vetëm ju përshëndes nga Prizreni dhe duke i ftuar shikuesit tanë të qëndrojnë me Radio Televizionin e Kosovës. Faleminderit shumë, ne falendrojmë Denis Galushin të dashur miq, këtu po ndami ka ca i përket emisionit për këtë ditë të martë. Ciao.